Эллен Диаз, Алла Эстрада, Айени Голди. Look who is coming! Ta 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 ta! Pone jam loj nozit ranet i kontot. Ajt, me BMW, Audi, Mercedes. Ranet rëp, tajt. Më nxizim zem me 20 ljuq kan shtrat rot. Ajt, po un jam asi tipi. Si knos na me pak, tuft na mbjem syr. Tuft na mbjem syr. Tuft na mbjem syr. Rehnet kërc, buhën se ho thot. Ko kush pënën për mu, po në rive shratut në mbjem syrsh. Kërëm shem bra bës, kejt me gjomat zi. Me shtatit ljus kam rehnat u gjujt në mirë, tut në mbjem syrsh. Grimojsh bunitu. Ta ta ta. Knosa ke. Qërë i bëjsh? Qërë i motorantët? Jo, be. Motorantët jenë. Qërë? Ja, për si sa ka në gjezë? Ja, ja, motorantët i kiqe. 16 vjetë, do këtë si mi posë 40 vjetë. Tu, posë më honë i projekti Sërbisë. A din që ndikon direkte maturante, po ma mërmenja mund, du të më hondi kush, ka mi dalë. A thu? Pa, pa, ka mi dalë i raksaj pune, ki me po që, ndryshe s'ka po pune. Një kilë kalamazën në ftyrë, bëq, si ka 16 vjetë, hala pa e pa botën, hala pa dalë kërkon pa shiu, kur zhë vitin tjetër martohet, edhe më njerë mas një viti me 4 fëmijë e ki, që të atë njëjtë që. Ja, ja, tu vloj moq. Që shumë thu vloj? Shumë. Po dhe shumë, shumë, po po që ato e më të thonë. Ja, po që këshën shanë dhe vetja, adin në Amerika tje se kanë ato promënoj, adin, matura e tyne. Po. Ja, fërën atë atje, një fëstan veç adin sonës me shumë në farmerë që, adin puna si është në otë kështë ma veçatë. Edhe që e kanë ata, mu pi, mu bëtu, këllë migrovë. Po, e kanë që. Ate na, maksimumë, dhe më dhënë, që puthën. Që atje këcejn pak vavavavo, lijën gjyën qështë, Delaj kështë aji pseudo humoristi i generaltës, me mikrofon kështë pak adin t'ingu që arsimtar të këtaj, bëndo imitimet këqia, kështë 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 edhe, në rruve të rrujti brisku i berberit qështë. Qashtu i berberit, po. Ta një qaj njejt e ki, mas një vit edhe ato e ki në Gjermanin s'kele të punu. Po. Se s'ka kam jam marrë dalë, po ndese me u marrë me humërësë që i kam pësu geografia i fërtë. As kimi, as fizikë. A din edhe e ki, si janë shkollës, i hertëve. A mo, që është të më du, bëqë. Që është e për bëqë. Që lori mëqë. Se ti një këtu, a krabalohu në allës dzife që du, a din qenë që. Që si generatë e për duke. Sania, Karagjez, kur kem të që e marrë të fajiku qikën, me ata, me pidisht. Me të pitezit, që aty kur i në konë që qështu. Pa, pa, njëtë. Një linjetë, po gjetë është një, vish një e këse, që a mi thonë, që si i lyngrot. Po, dhe? Më konë një, ardhe? Martijar. E, va, ja se ndratu. Me kapire, që a pethujnë, po, që është. Po, ishtë këta bësh për martuën, generatari. A, unë e ti metëm si du po dollë ka 50 vjetë për martu. Menja s'ta menja. Po, e di jo, lavë. Edhe i këmë thonë bësa e nishtë të sfajikët e i këmë thonë gjipë se... Mirë shumë. A ti Halilit i thash e tomëri, i thash këshën e aman adin se valoj keqëm. Në ponë, ata që jem keqëm. Po, e di, po. A petë qëta është mirë a ke njësë qështu, me këshyrë, këshyrë me mësit një me sene, me shkua të mi shkru të unë e zbësh e martu, ma da fina zesirje. Ja, anë mi shkru, shkru e lo, a saj përshkatar e gjumë në rritën, tani a i nuk zhjelë dhe sharan, për shambull. Po, bre, po, s'pedi. Gjift gërgjeqë edhe gërgjeqë, pëse? Po, pedi, bre, po, s'pedi, po, s'hen gërgjeqë aty, se gërgjeqë në kanë zonë tjetër kush. Po vjallë ke ka pak? Po, ka pak, po i të cësë krejtë. Qështë cësë bëtë që pëse ke prunë?
Po e kom pru, po ishme të mu ishme na me këthjel. Për që ta e kom pru. Jo, pra, me nal pak, me qit pak në binar. Ja, pra, po ishme dhëtë me qune e kon kos ka ku vjell, për me qit në binar e me pru këtët e unë në fik. Jo, pa di me na hin kësa furta. Që se këthjel të kush kom e asë, edhe ka kamerave të se... Kun ka kamerave, po që ku e në kamerat? Se aske në kamerat. Se në kamerave, po që ku ka kamerat. Jo, ka shënall, jo shënall, po t'vjell kaj. Qështë du t'mja vënu menën se t'cakatën? Jo, ajtë cakatën Allah, jo. Po t'i e ke pruva, bëjës? Po e kom pruva, pa pëshem, kom menu dhe si kem kamera, se pas në di. O, se ka di qësë që s'ko kamera. Që? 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 Ja pas ka ka klimasonit në i klim, po gjetë. Po që? A thaj ke kësë dhijas me vëzit? Hajde, daj! Hajde, ku e lash më një deodorant. Sabonet, sabot? Që, sabonet e? Ish, kështë i mora një dy klima, i që u vatë e shpia. Koa, kërë i klimasonit ku, ka, qysh? Po, ja mora atina, sa shë ndresh një këto. Koa, kështë nevojnë e sa një shqipresht, a? Po, jo, nështë të sështë i preshtve që kështë për androjmë në i vaja, në i filtera, e i bënja që të këto. Po, dhe po, a ja këthe njërit kërën? Po ja këtheja, vjen e mera ja. Ja, vjen e mera, e te du t'me ja këthej kire në klimat, ko, sa e zhëna qysha? Po niko, ja mora dy copa, i qova të plesht, se dhe më kam plak. Po, i vjela, po. Po. Se po vjela që ka pak, e morën dhe zhënë. Kushta? Un. Shënulli. Du t'mu di cene të na kejtë gjithë ka kalëzut. Edhe, t'kishë në zonë buqë se këtu ko kamera gjithë ka. Ja. Po dhe mës me pas kamera, unë e Zo, i vjell e klima, ta? Po. Mira, po. Po të mira, se të mdoja, njona e 300, njona e 600. Po, a? A vjell shumë, kështu, a vjell gjithka, a vjell qështë e kima shumë? Veç kam konvenan. Veç kam konvenan. Po, a? Shënë bukë mi po 1000 euro që aty si mara, me po në Rolex të fort, alloj me gjithë tavolin e kapi. Po, dhe? Po, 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 që është. A vjell më të jasysha? A të në bilat, zojna? Në zojnë ka jarë, po. Aha, se nuk është një me vjell shumë këtë kana. Kupton? Se dhe vetë këmë vjellën. A? Dhe vetë këmë vjellën e. Ku? Në Spanjë. Po jo këtu. A, po në Spanjë. Kajtë e di në atë punë. Po në Spanjë qysh me shkuat, asë në kam pranu. Ja, më se ki gollë, unë e ti visë shka, apo të më shnush. Po ki se më shnush? Po se më kam vena, më redaj. E ve se të kam venon se i bjen një turët mirë atje, i kam në të një ofshme në Spanjë. Me pasaport me krejt i kry atje. Po mujnë me mëzonë me mështim bërgës, se ne bojnë. Ja, besë mëzonë atje, ti gjithë shumë je. Nëzirë unë, më nësë i gollë. Mu më ka nëzonë së disa herë. Vesh pa orë me veti. Atje o mirë, vesh një që kisë, sa mi hi. Ja, zdija, si të rona, unë veç qështu që am qëlla në isen kështu. Si belesh me kopë. Që, qëllë e kjo vlau po hoqe, pak një këshilë. Sa një huj, kur i u të zbot. Lëllojsh të thujnë. Bravo, që. E ke që pua? Ndërë. Shomi. Shtë thujnë, lëllojnë. Po, në ke që tu, që pëshesh tu, në ke të mija të në bo, që në konë. Po, të zi, ke blejë, bërë. Ja, si ku mblejë, ku mvjellë, ke që tu, që ashe ti pasonita, onë të dhe gjyrë. Jo, bë. Po, që. Ku i ke vjedaj? Së pa më ndë. A, po më tregoj. Po, mati, unë. Voli, ma bërë. Ashtë zbarë mua është, a? Ja, më shërë upe jasaj punë. Po, është në shka kja? Po, qështë, ja. Po, është ta, po, kam qëfë më të përkra. Këto më sprova, se këto une, të s'monësht kërgja, se une goma të një meseri, kështu. Po, ja, dhe të dojnë, ojnë në sonerio. E, që ashtu. A, o, qështu? E, pëse, ajo tjetër aske që ashtu? Tëla. Sa E, është Rolex, qëra. A, ma të shërë? Po, e ki 3.000 euro. Jo, me se, ngëm. A, ma të shërë? Ja, ja, pa, më s'ma kapë, se... Jo, me se, në zemë, në zemë. Aske po, aske ni. A i tipi shkën në blenë, ti Jakob. Me ta e në gjëna. Gjume, gjume, se në zemë, se gjume, zbjenë, se ti kësenin, ja ke... Për në zemë, shonë në zemë, po më shërë. Pare uret mire patë be, Kralex. Ma jep. O, pëllëq.
Parur është kjo, be? Së përdim kërësha? Jo. Pita të zgjifë, se të dirë shumë. Djosta së të puështë. Para se me në rritë të shkulla e gjelturja, si u konë si hajshëm ka i regulasht. Gjelturja ka prullë. A përdim? E përbi shpija, se shpija e ty në e njëjtë, veç puështë duguit, përdim? Sa i pa ditë, pa të jetë me vakë. E lejli ka të si ka posë me gërëzit, vetëmit këta i kam posë. E kjo e ty në, që të zhe shpi. Në. E ku na jeti botës të atë? E Fadilit. E Fadilit? Që shë Fadili? Ka dek. A. Se po kesh? Qashtu e ka ftyren. A, puna se... Qashtu e kesh ftyren, po. Po, po, po. E Fadili. Po, do më thonë e ju, na e kamenicës të ashtu. Po, do më thonë te e kamenicës je. Po. Po, edhe je këtu studente. Po. Kja ordhë, po dënë nozi si krejt kamenicës, më ta gjithë një banes, po. Ashtë e gjokot. E gjokot të të kjesi, na. Që nga gjokit. Ja, ja, këtu në kërgjë, se kema s'ty. Kërgjë. Martin, për kjo është në ullë, pa. Bëq, a vetit shku kom puna. Hajde. Që për t'kallëcaj. Hajde, bëq. Po kon, shku më të tërë, 93-ës, 7-ojtë të tërë. Shtofti madhë kon. Po, të tërë i merë këftë. Të tërë i atërë të dinë, dhe nga bura. Po. Antën që ta, do më që u gëtë keme pajtu njerës. Po. E, ku shkum, unë kopi pak temperaturës dhja, morë meni, na konë në të edhe nëna. Qysh, ja, 39.2 e këtë. 39.2, fix. Dhe plemi aty me. Nese, unë kalja i pak, e... Ta një herë Bajrami. Po, Bajrami vagël. Ja, Bajrami madhë, po. Po, po se... E herë nota Bajrami, të edhe shalakotë, më atin, me fshije, me lohe, kështë, më bukoti. E edhe, nona i kryti punë të na e ka posë shu që ato Sadin, nonën e kësojnë, se kjo e Sadis, gruje Fadilit, Sadia. E edhe, shkën mi pohëdin, kërë vëbë, këta e këshën pas halakota dhe zëllëturën, se aty me lonë puna Bajrami, shtë partë. E edhe, shkën nona mi një mutë anë, e nona ju në si nona ju në të edhin, e edhe ty një mutë ashtë, ju e këni posë zëllëturën me plenë, aftu i të ujtë. E jo, së pun pëjtojt, e vogël jam kërën e 7-8 muaj. Pu, në në mujshë e këmë pu, ama me pu, me plinë e këni pasë, e nona ju në ka rru plinë në shutani. Edhe morën me dhe e cigare, e zë po buf, kallë dhe gjelturja, pojshë. Që e patë kallë lieshin e durve nona, të këta e patë kallë, që atërën, që kërë rastu pu. E tash dhe që është e nishë, atin një farë burëgjë, atin si duhet mja o këthy. Qa ku me hek, dhe sa e ku më gjithë këto, për shqyrë që të gjithë, a në ty, a dhe në dhe më të ashtë gjithë, ku me të najtë në Instagram, a dhe më përdu me thonë, se me në gjithë këmë gjithë mja bufëllë. A, dhe më thonë, të tërë në altë e dytës, 2023, që që aman me më. A, në veç kë kur të kjo është mirë është kjo, se me memorje në ka të freskat? Ja, me memorje budallës është me majtë me në një mjena që budallës, Po ta hjek jo, ne kom gjinë, ne kom ndresat... Jo, ne kom arret, po vla, kom nësë. A, po i... Shkuja të vinjarë, shkuj. Në më bëgjë, të thurë në 92-tës. 30-tës. Në 93-tës. Po. 1924, që t'ja minusin t'ashtë, 31-32. 31-32. 31-32. Stepane. Po. Qysha 31, t'ashtë gjelturja u kallë, sa ka mujta e gjelturja më konë vlerë, sa e ngonë gjelturja të 1.000 markë. Po, ama adin sojnë ku një mi mark atër? 3.000 mark, 3.000 euro të codit, që maksimumit, 3.250. Ja, ja. Bëjtë të ashtë i këshyrë një kia me anë, e normal. A, dhe gjak e kemë, bëjtë atër? Jo, bëjtë se kemë gjak, se kur gjë se kemë. Që shëko emnin? Nuk ja di. Që nuk ta din asë emnin? Shënëll, shënëll. Shuj, vinja. A, unë nërma ka di, me siguri i kondën i geni, apo? Jo. Ja, ma lejës. Shëllën t'jas, allë e strota, a jeni goti, look who is coming, tuk, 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 po të jenë loj nësë të rënet i kënë tëp, ajt me BMW Audi Mercedes, rënet rëp, tajt më në gjizim zënë me nisët ljus kanë shtratë të rot, ajt po për njëm pasit ditë, si kënos në me batë, a për të mësysh, shh, shh, shh,
syrë. Kjo është në pikat shkurta. S'ke na i sen interesant. Ma, ja. Po, e qartë të kështë të pa. Ja, e mirë, pas se ka ngullë në shtas. Po, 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 Kijat me kalzu. Po dhe kijat me kalzu, po t'po, t'she, si t'ja bën me sy në syrë, normal që t'she. Po, po, t'po. A në tëp, me kalzu kijat, bësh. Jem ka, po dhe me t'i kalzu kijat. Po. Hajde t'i kalzu. Kijat. Qa është? Kijat. Kejt një ka lëgë me t'i kalzu. Ani, ani, po, po, mirë. A patët jë më shku më lëho, ku patët më shku më lëho. Po, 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 patët më shku më lëho, no, po, patët më shku më lëho. Qu Qo? E pëse bëjsh për bjenë këto qikat? I bjenë se këshu me feju, se cilën që t'vjenë këto këshu me feju, po kur s'ka me feju gjoja? Ja, e bëllë balidit. Fejuat, në ashtë të nëjarë. Ja, kur s'fejuat, heq. Heq, heq, heq. Heq, heq. Qo të dërkën me konga? S'ka na i sanë interesant. E ja, pa gëtë së mujtë e pikëtyjnë me fillit, që për ta shëllën e herë e jena veqën e ti. Jo, jo, s'ka nevoj. Më bajdoj, veqën e të këkëm, e s'pëdën edhe njerë me lëshua? Jo. Anë, e ngënë ma vunë. Ta dërgëj në Instagram linku në sene shë... Anë, oki. A, t'i kallë zë i kijet? Po, hajde. Një ka një këme t'i kallë zë. Hajde. Hajde. Hajde vinjarë, ta shkallëzoj audiencës së gjirë në barë Kosovare, qka din me bo një djallë i ri modern. Hajde. Daj, daj! A ta fërë. Bravo, daj. Shumë mirë. Buq, gjëllëturja u kry. Ej. A të kujtuhet, buq, u konë, kjo pak ma herët u konë. Ta shë ka posë, që me thonë shpinë, që shështu që shë ka posë. Ej. Fa i kë, i datë e zifë, e një ishtja, e ta shë kënej masë, të thejërrat, ku nabi këtë upi, e që ju në konë huda. Ta huda. Po, dhe po, pedi, huda. E ata pa të në këshyri mi hi pak në hisa, dhe në që pa të ka fahiku me ta? Po, pa të ka fahiku me atë zuqka, na që shëngë për zuqka, po, që pa të dash me vra ata. Po. I dirshan prit, vishë se pa të zonë. Po, qaj. Po, qaj, zuq, qaj. Po, dhe pe... Po. E kjo e tina. Kujna? I zuqkës. Po, që shë zuqka? E kam vrohëm, na të nëndën. E kam vrohëm? Po. Po, la e vrojnë, e vrojnë, normal. Normal që e vrojnë. Plumë i qërë, kanë thonë. Po, plumë i qërë, që ashtu, unë e di kush e ka vrojnë. Kush? Po dhe plumë i qërë. Ta rrugë plumë i qërë. Thash më svedim kështu dhe masë. Ja, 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 që ashtu. Ja, ja, shpi unë ati ka rrugë plumë i qërë, zakonisht. Po, po. Po, që ashtu. Po, tani mirë edhe me një ishtë në fajek, mirë. Po, ja, pa të në pajtu. Po, po, me mu nuk e ka pasë një. Ja, ka qiti, po, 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 që ashtu. A ma mirë, tani, më fëndu pa të kryu kështu mirë, a e fanë punë. Ja, po, po, pa të kryu mirë, ajo, po, unë e janë zisha pritin atë, atë, po. Qa bët di këtu? Bazat, studjej. Qa studjen? Bazat. Bazat? Po. Bazat e shkafit? E gjithë shkafit. Për gjithësi. Në mund që ka bazim, ti me qatë të mire, ta? Qatë të jamër. Që ka baz, ti me baz. Me baz dhe taksit, me kejt baziti komplet. Po, dhe me honi bazit, edhe bazat dhe taksit jenë baza. Kejt baza jenë. Bravo të kuft, bravo të kuft, qashtu, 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 ja, mirë, mirë. Kejt kamenica e një mledhë, dhe me thonë, kejt kamenica, a e kamenica s'ti? Po, po, indeks, kejt kamenica ka një indeksa. Kejt kamenica me indeksa. Kejt, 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 të kejt me indeksa. Po, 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 edhe, ku qa dolet i kusht prunë t'i këtu? O, në e thira, bës t'a e në kun t'ek shumë, s'dijet kujtuhe, dhe me thonë, në kun shpinë e vjetër. Po. Bila të, kur në ledhë shumë ka here, ajo dhuma, so basket.
Ko, ku e shumë të qurë rast. Ftoft ju kunë. Ftoft pusën alt aty i pikë. Ja va çu. Kja qenë rrita, po si ka pozra në kesh fort. Aha, aha, aha. E thira, thash hajde, kë nëm, na din kështu kësh përparu ka pak, e pas të djeke, e kesh një qik të mirë, jesh me një qik të mirë. E jesh me ishko gjaja. Po, a? Po, e o ka dhe me shku në deti, se kesh bo plan kë, mi propozu adik shtë rraj plaje. Na sojna, adin e kesh si ideju në pëlqek, që ju, e thash a pja kryin qatë deti ti. Kush mja kry detin? Ti dhe. Sa pore? 25.000. 25.000? Euro. As një cent hiq. Ja. Po kur s'man gjithi dorën? Me na një katun jena. Po e di që jena një katun? Që aty një gjak në rritë. Po dhe t'hu, dhe ve më shku në tash me një mu, tash kush dhe që t'vjen këtu në ke kamenicën, ty mdo këtë i ka rrinë stacion të autobus, a ve me një plakë që to, kush e i kamenicës, hajde bërëm të nazi. Po ishë për të t'mi një mu në një një tjetërët, Qysh me një mu? Gjakovor që shenë në zvete. Qa Gjakovor? Qa sens, dhe në lidhe me kry, s'ko dhe ta merë në projekt. Po dhe? S'ko... Po e s'ko Gjakovasën? Qa më njerë? Gjakovasën? Rrp, tëp, ka përde me pi? A, me dhe bëjsh, me moshella t'i punëtur këtë t'ka menicës për... Po e jo bre hes, s'po du me një mu, kur gjë hes? A, në mirë, s'o ka do më me të mu, jepja i 500 shëllë e të këta jërë shpe pro. As 2 euro bre? Yes, as 2 euro bre? Yes, as 2 euro bre? Lena e sen? Ja, më dhe ova, s'o ka do më një mu. Ja, djali zu, që kësë nuk po du hes as një cen vë taja. Hajde t'lutëm qumë për qëtuit. Anone. Hajde. Këtë kamenicën bëjt që i ka të më mi pru që të, a? Se ju e bë kamenicë është aja bë bëjt. Po, bre, bëjt për di që kamenicë. Për e dit i kry në krejt. Po, bre, për e dit, po, une ku ku mi marrë pare të bëjt. Je, be se ki pare. Më nësë me dash një një mua, diçka tjetër, aso për pare, pare kiso të. Në kam pare me gjua, shënall 25.000 euro mi bërë në këti planën së plajë. Ja, 25.000 euro dhe loja, ja të prej. Je, më në ndryshe i patë në fjallë. Të dhe shënë, hajtë 1.500 ja jep. Se po do mu feju, e më si thërë gjinën o shënal, më si thërë gjinën se s'po du asë një cent mja dhona, po kupten? Kush o student, kush o ngësht, që shumë vishin për para, që vishin mja gjithë një banes, dikun mja kry një qera, që të pu. Kësë më hajte këtu me njerë gjithë të marrë që saher, gjeja 8.000 euro. Pse, se aji që ashtu? Po i e këta pja fusën, se na, kur po shkejnë ka menicë, kur po fulli me ta, që ashtu po thujnë. Atën, i e jam gësht me kom bilet që të qera, se ta një gjina, kur po vinë këtu, sa e në te hëngsh, atën. Po, atën te hëngsh. I e heqë, mirë e ki, mirë e ki. Ko mu marrë vesh në dryshe me ta, ko mu marrë vesh. Heqë, mësë më merë vesh me ta bëqë, a bënë kërkanë mësë më ma pru heqë. Mësë më bërë djemë të shpi una o këtë. U kry. Hajde të më konë djali patriotit të edin. Edo që aty bile këshu më mftuh pak, se pëllëshej duhen shumë. Ja, be, hajtë se ki i bol. Që? Qa u bëma ato një me? Me kënë. Qa qikën që këtë full, qa u bëma punë? Ho, ho, ho. Ko, ku e këm lonë në kia, më rana, e këm lonë. Qo? Qo e lonë? Qo? Kor s'ki më feju? O, daj. Ku shkaj kë? Ajde, daj. Shkoj e ka harru që atë qikën, pick-up-a, kia, mrena, prejlë, gjoja. Pa t'lodhe në da dajti. Pa qysh jam. Me gjithë kam po ki punë atë. Pa qysh jam. Se ki ko laj kur të këshosh rastes, ja, laj. A? Qa dhe ollet e? Ja, ku mi shi dëgumat dimrit, bre? A i kape, a? Po. Lemi këtu, unë t'i blej. Po jo, këtu i ko morë. Më zvjep. Që mos me vjep, me më kënë sen që të bore e vjep dhe e qenë shpe. Së kushtan kër. Do me thonë, vesh, na dina me qitë kësi fjallë si adin, nuk o morëm e vjep, po morëm e të nëzonë. Atë në qyshve nuk e morë me vjellë. Tash, lagaritet e ti për shemblë
Nështë anë hirë, atin e koni sen me flirë. Për të, atin ja ka bli boba, ja ka lonë boba, ja ka bli një hall, për shembul mu. Unë e i këmë dë ruza si mi patë bëhë data cifë, pa iso i këmë posë, një vjetës dhja i këmë posë. A ti që shiru ju në ato, ta shme ordi kësh me mi vjellë, që është një në anë. Atin, ato ruza e në kërkësht mi vjellë, po fjolla pi bjenë. E dhe të paret, nuk është ideja, me ti jebë dikësh, me re, pranaj, po ti jebë dhëratë, të gëzën. Atin, unë këmë qefë në gëzu dikësh, në gëzu dikën, a ma mja vjellë. Allah, së pa di, fajnija është, e që shme thonë, moralitet. Ka hec njeri, ka përparu, tash dhe të edhe mjë një mu tjerve. Tash parë me në bëtë qështu kështë do këty, që ta mës me ardhë, për shembol për me smeje, si ti mjë një gjithë dërën mjë një mu, po me ardhë me të vjellë. Keqë, keqë është ajo. Keqë është, normal. Atin, okej, okay, buqë që thëtë për shembol, po në Spanja një kënej, ti nuk e një Spanjullin, po nuk e një, ti nuk e din Spanjullin, që ka hiqë, a i ka hiqë në shtadis, a i ka buqë atu. E ti me shku një kopë. Ja, kesh është ajo. Një zban. Mirë. Spanjoll është ajo, me krejt, okej, unë për ju kuptoj, po... Me shku mi thonë për shambull, po ta marrë qëto. Se po më vynë, po. Bravo, bësh. Po thonë, shkudi. Po më në shku një lypa të arken me parë, ajti e pëse Spanjolla, ti si një sot është lirin, ta e parken me parë ati. Po anë dhe që ajtë kejtë s'po ta e hap ka për bilit diska tja. Po ja diska ta e... Pak ati edhe buhet balat. Hajtë shkujem. Hajtë më thukën kur. Zhëllën Diaz, Alla Estrada, a jeni goti, look who is coming, ta, unë e jenë loj në ositë rënët i kënë të, ajt me BMW Audi Mercedes. Matura e tyne. Po. Dhe përsh, atin, fëstan, so mësë me shku në farmerka, se kështë të pëndryshe, ja. Me shku atë, më pi, më bëtë tuk, atin, ata e kanë qështë, atë na maksimum, atin, punëtën. Atin, dhe me kse dita e fundit, edhe... me ata, me pëtisht, me pëtisht. Që aty kur i në konë, që qështu, s'i linjet, po gjetë është një, vish një e kse, që mi thonë, si i lindrot. Më konë një, atin. Mi ka pire, qa pëthujmë, po që është, po ish këta bësh po martuën gjenërata, e? A në hametëm si dubodallë. Më ka 50 vjetë, pa martu. Më mirë. Ja, Allah, më martu. Në në këmë mirë, e bile fërë përës. A din, e i ko i thash, a dhe fa i kët, i koja të mesa të atë. Fa i kët, e dhe fa dilit i këmë thonë. Që ta është jetë, që ta është jetë në vijë. E dhe gjimës i këmë thonë. A më në kështë, e dhe se keqë jam. Ma mi se sa me shkru, me shkru atë tunës. E ma të më qikë, e shkru, e shkru, e lo atë. Se kjo punë, ti dësh me gjurë rjetën, ta një qatë në zjerëshën të. Do kjerën e mure t'hila? Ja, mura njere, përsh, vish, mi andresh nga i sen, mi andru nga i filtera, ujnë, që andra një këtë që? Vaj, po, vaj, vaj filtera të këtu. Po dhe mi andresh nga... Pa, vjen e mera, i nështë ta... Ja, i zhen e morë. A një akthej dhe? Pa, po, tët mujnë në ujnë ke posë ashtë, ama po, me plinë e këni po. E nëllë, e arën plinin qutë, edhe që bo buf, kollët gjëllëturi a këtyne. Po, natë, harç e kollë dhe në unë ashtë në leshin e durë, e zhja e mame. E... Pira, pashajde, kënë nëmë, në adinë shtu kësh përparu ka pake, pas të djeke, e kësh një qikë të mirë, jesh me një qikë të mirë. E jesh me ishko gjaja. U, e o ka dhe me shku në deti, se kësh bo plan kë, mi përpozu adinë shtu rraj plazhe. Në sojna, adinë e kësh si ide, më pëllqek të ju, e sa shap jakrin që të deti ti. Kësh me ashtu i deti? Ti dhe? Ja, kështë. Një zban. Spanjolla është ajme, krejt, okej, unë për ju kuptej, po... U mi thonë për shemblë, po ta marrë qëto.
Se po më rrinë. Bravo. Bravo. O thonë. Po më në shkën një alipa të arken me farë. Ajë t'i hepë se s'pa një lë. Të si një sot është lirin. Boha, boha, yeah! Alla grimojsh bonitu! Ta, ta, ta! Knoqa, he! Ha!